nxjerr me bloqe të ndarë të strukturuar në mënyrën e vetë. Mbase, për të mirë orientuar ne që e analizojmë dhe gjithë të tjerët, do ishte mirë të dilte të paktën përmbajtja e pjesëve të programit, sepse në këtë mënyrë bëjnë dhe më shumë kuptim pyetjet. Programi ekonomik është marrë vetëm me një anë, me një zonë, dhe sot u shpalos programi i lidhur me sektorin e shëndetësisë. Dhe besoj, ne ngrejmë 100 pikë pyetje se s'kemi parë pjesët e tjera. Ne ngrejmë pyetje dhe ku do i gjej parat, si do jetë në nivel makro. Këtë, pa me rakë se e ka bërë një llogari Çoçoli, do t'ja nxjerrë pak më vonë. Po puna është që s'di Çoçoli, ku i ka gjetur dhënat, pa patur të dhëna nuk mund t'i nxjerrë. Çfarë nuk di ti? Sepse duhet dish gjithë pjesët e programit që nuk kanë dalë akoma. Di premtimet. Po premtimet. Keni 16 pika mund të nxjerrni pak tabelën e Çoçolit. Nxjerrni pak tabelën e Çoçolit në kohë që debaton me zonën Guxhovit. Ka dalë. Që unë besoj do dalë, unë po e po jam mundosoj. Unë di që është prezantuar programi ekonomik i partisë kryesore reale opozitare të vendit. Jo, ja dëgjoj, sot doli moduli i shëndetësisë. Do dalë pjesa sociale, unë nuk e di me ulësi se nuk jam. Mirë, po këto 16 pika çfarë u prezantuan? Po këto janë vetëm programi. Këto janë politikat fiskale. Fiskale, është pjesë. Këto janë politikat fiskale që janë pjesë e politikës së gjerë ekonomike. Zoti Spall, politikat fiskale në formën e shifrave, ju mendoni se një politikë mund të identifikohet me një shifër, me një premtim? Jo, natyrisht. Kjo është pjesa dhe shifrat kanë rëndësi natyrë. Janë tregues. Po doja po të shpalosim me kapitull. Një grup treguesish, dhe janë shumë me grup treguesish. Dhe nuk është e gjithë programi, nuk është i gjithë programi. Ne mbase një diskutim më të plot dhe që mund të debatojmë dhe të masim shifra, do jetë kur ti ke mbaruar të gjithë pjesën. Po ja, zgjoj dhe disa shifra e kemi në ekran. Disa e kemi. Për shembull, flitet për rritje pensione çdo vit 5% për 651 pensionistë. Zoti më kundërshtoni në rast se nuk i shikoni këto llogari si duhet. Faleminderit Sokol. Kemi 650.000 pensionistë. Po. Premtimi është për 5% në vit. Po. 5% është më normale se pensioni mesatar. Shik më shumë se inflacioni. Lëm diskutime sepse kemi vetëm shifra për momentin dhe si kusht e juaj fat të drejtë. Fatos, shifra është vënë që të mbuloj inflacionin dhe kjo është formula që përdorin gjithë vendet e botës, edhe në Afrikë. Zana, bëhet duhet indeksim, një program nga mbrapa që të mbrosh po programa. Lëre ta prezantoj kështu. Po s'kemi parë programin, kemi parë vetëm shifra. Po mbaroi Çoçola ata vetëm di shifrat në tabelën, po. Pra, në rast se marrim kjo është për 4 vjet, po. Dhe e ponderojmë me shtesën, pra me koston që shtesë që i shtohet buxhetit të shtetit, mund të mos jeni dakord, unë e bëra me lek shqiptar dhe për si thua është ta kuptuar qytetarët tan, më doli një kosto 54 milion euro në vit shtesë mbi subvencione, se ju e dini që pensionet subvencionohen që aplikon buxheti i shtetit. Dhe kuptohet që kostoja shtesë nuk është gjithë vlera e pensionit subvencion, se janë pagesat tona që hyn në skem. Një pjesë e saj është subvencionuar. Një pjesë e konsiderueshme. Dhe në rast se do vini dakord me mua, shtesa e pensionit, më fal, jo nuk çalon asgjë, edhe pse juve po kërkoni që të duket sikur çalon. Shtesa e pensionit nuk është pjesë e fitimit të marr nga kontributet. Nëse i bëjmë dakord, ke një sasi të caktuar para. Pjesë e kontributit që ky shteti sot, po ta kesh rrogën më të madhe si 1.5 milion, që paguajnë për një pensionist. Jo, jo, rrogat e mëdhaja, paguajnë mbi një vlerë paguajmë ne për shoqërinë, për shoqërinë që është nuk mund. Paguajmë nuk ju njihet kontributin total, po ju njihet kontributi sikur ta kishin gjetur një skemë. Tash ato para janë aty. Skemën, ne po diskutojmë që shtesa. Jo, po të gjithë subvencion. Shtesa rëndon mbi subvencionin. Shtesa. Nuk po flasim, pikërisht për shtesa, ka tani vetëm një gjë për çështjen e pensioneve. Po të vesh re, jo më kot kemi një rritje të pagës minimale nga 30 në 36 mijë lekë. Por nuk dihet kur do të bëni rritje të pagës minimale. Menjëherë sa të filloi pushteti. Menjëherë ju tha që nuk dihet sepse do e ngjitni rritjen të 315. Jo, do ta bëj Qirama tash në fund vitit 4 ose në vitin 8. Keni një datë vitit 8, si Rama që po bën tash. Që ulen ngre, që ulen ngre taksa. Llogaritë e shtetit nuk mund të bëjë. Do të menjëherë në fillim, do të 100 ditë e parë. A mund të të shpreh çështjen? Të lutem. Po ti do shkosh nga 30 në 36.